Delegatëve të ardhur nga 50 vende të ndryshme për Asamblenë Botërore të Rinisë, Erjon Veliaj u mundua të rrëmbente një duartrukitje, duke u bërë qefin përmes komplimenteve, por strategjia e ministrit nuk funksionoi dhe duartrukitja nuk erdhi. Dua t'ju falenderoj, sidomos ata që kanë ardhur nga shumë larg, janë rreth 50 vende të ndryshme të botës që përfaqësohen sot në këtë kongres. E di që disa të tjerë janë rrugës, kështu që deri në fund ditës edhe deri në fund javës, pasi të kemi mbaruar gjitha sesionet, do të jemi më shumë se 50 shtete, po dua t'ju them 50 herë, mirë se erdhët në Shqipëri. Sot Shqipëria është më e bukur, falë dhe ardhjes tuaj dhe vizitës tuaj këtu. Duartrukitja vjen gjithmonë më vonë se vazhdon me përkthim. Më pas Veliaj i bëri qefin shefit të tij, duke e prezantuar kryeministrin si një histori suksesi në leadership. Ndonse në dhjetorin e 1990-s, Erjoni ishte ende fëmijë, thasë kishte njohur Edi Ramën si organizator të protestave të studentëve. Unë kam njohur Edi Ramën jo si kryeministrin e Shqipërisë, por si një artist, si një profesor të studentëve që organizoi 8 dhjetorin dhe që kishte vizionin për të kuptuar që ai organizim mund transformonte Shqipërinë shumë më shumë se sa politikanët e asaj kohe. Duke u munduar të bënte dhjetoristin, kryeministri u ngatërrua me historinë. Nga konfuzioni, tha se rënja e diktaturës komuniste në Shqipëri surprizoi lindjen dhe perëndimin, ndonse në realitet, vendi ynë ishte i fundit i një procesi të nisur prej kohësh në Europë e që para nesh kishte përfshirë edhe shtetet e tjera. Rënja e perdes hekurt edhe për Shqipërinë, siç do thoshte Václav Havel, kapin surprizë si lindjen ashtu dhe perëndimin. Dhe në fakt ishte efekti surpriz i një shëmbje të pa imagjinueshme që çliroi një herë për gjithmonë shpresën për sisteme politike njerëzore që ndërtohen nga njerëzit, për njerëzit dhe me njerëzit. Më pas e la historinë botërore duke kaluar tek ajo personale dhe u tregoi të rinjve pse braktisi pikturën për t'u marrë me politikë. Politika që sot në të katër anët e botës shihet padrejtisht si një fuqi e diskredituar, në fakt është një fuqi e pazëvendësueshme për t'i dhënë jetë aspiratave të njerëzve. U mundua ta mbyllte me një citim, por fjalët e një të djathtit të politikës amerikane si ç'është Ronald Reagan në gojën e kryetarit të një partie të majtë tingëlluan vakët. Dëshiroj ta mbyll me një fjalë të mençur të presidentit Reagan, i cili thoshte, një qytetar i mirë është më shumë se një njeri i mirë. Pra nuk mjafton të jesh një njeri i mirë për të qenë një qytetar i mirë. Humorin ja prishën edhe një grup studentësh që në vend të fjalëve të Reaganit, i cituan premtimet e tij duke i kërkuar llogari për gjendjen e arsimit shqiptar.